Për shëndetje, temat mësimore që do të trajtojmë sot janë Bashkimi Evropian, Marrëdhëniet e Bashkëpunimit ndërmjet vendeve ballkanike. Rezultatet e të nxënit janë nxënësi apo nxënësja, vendos etapat e formimit dhe zërimit të Bashkimit Evropian, evidenton traktatin e Maastrichtit si vazhdues të procesit të integrimit Evropian, liston në mënyrë skematike institucionet e Bashkimit Evropian dhe funksionet e tyre, evidenton ndryshimet në marrëdhëniet me shteteve të Ballkanit dhe vlerëson integrimin rajonal si proces ndihmës i integrimit Evropian. Konceptet kyç: Bashkim Evropian, institucionet e Bashkimit Evropian, monedh, Ballkan, grupi kontaktit. Situata e të nxënit. A mendoni se Shqipëria i ka përmbushur standardet për të andarsua në Bashkimin Evropian? I jepni mendime tuaja. Krijimi i Komunitetit Evropian. Dim shumë mirë se si ishte gjendja e vështirë e shteteve Europiane pas luftës së dytë botërore. Këto shtete ishin të prirura për të krijuar bashkime dhe alianca për çështje me interes të përbashkët. Kështu që në vitin 1951, Gjermania, Franca, Italia, Belgjika, Holanda e Luksemburgu në nënshkruan në Paris i marveshje për krijimin e një tregu të përbashkët për qymyrin dhe qelikun. Kjo aleancë u quajt Komuniteti Europian i Qymyrit dhe i Qelikut. Më vonë në vitin 1957 u krijua një tjetër organizat, Komuniteti Ekonomik Europian dhe Bashkimi Europian i Energjisë Atomike ose Euroatomi. Qëllimi i tij ishte lehtësimi dhe qarkullimi i lirë i produkteve, njerëzve, kapitaleve dhe shërbimeve. U krijuan edhe organizma dhe institucione të cilat në vitin 1967 u bashkuan duke krijuar Komunitetin Europian ose KEN. Gjatë viteve 1973-1986, Komunitetit Evropian ju bashkuan shtetet si Britania e Madhe, Irlanda, Danimarka, Greqia, Spanja dhe Portugalia. Komuniteti Evropian synonte bashkimin doganor e monetar. U krijua moneda e përbashkët e quajtur ECO. Komuniteti Evropian i dha rëndësi edhe bashkëpunimit politik. Kalojmë në çështjen e dytë, nga Komuniteti Evropian tek Bashkimi Evropian. Në 7 shkurt të vitit 1992, unë nënshkrua një traktat që njihet si Traktati i Maastrichtit, i cili ishte hartuar që në dhjetor të vitit 1991. Ai përcaktoi Bashkimin Ekonomik të Vendeve Pjesëmarrëse, krijimin e një banke qendrore dhe një monedhe të përbashkët, lejimi qarkullimit të lirë. Qytetarët fituan të drejtën të votojnë për zgjedhjen e Parlamentit Evropian. Traktati përcaktoi edhe emrin e Bashkimit Evropian ose BE-s. Më 3 maj të vitit 1999, u miratua moneda e përbashkët që u quajt Euro dhe u krijua Banka Qendrore Evropiane Re. Bashkimi Evropian ka 27 anëtar pas daljes së Britanisë së Madhe. Këtu kemi edhe hartën e këtyre vendeve. Shqipëria synon në antarësimin në Bashkimin Evropian duke realizuar një sërë reformash për të plotësuar kërkesat dhe standardet. Po cilat janë institucionet dhe simbolet e Bashkimit Evropian? 1. Parlamenti Evropian është organi më i lartë vendimarrës dhe zgjidhet një herë në 5 vjet. Ka disa komisione parlamentare. Komisioni Evropian është organ ekzekutiv. Ai ekzekuton ligjet, gjithashtu zgjidhet një herë në 5 vjet. Këshilli i Evropës përbohet nga ministrat e vendeve anëtare, në krye qëndron presidenti, që zgjidhet çdo 6 muaj me rotacion. Gjykata Evropiane garanton zbatimin e rregullave dhe normave të vendosura brenda Bashkimit Evropian.
Banka Qendrore Europiane është institucioni që garanton kryerjen e veprimeve financiare. Bashkimi Evropian ka simbolet e veta siç është himni, flamuri dhe 9 maj është festa europiane. Ballkani në kushte të reja. Ballkani është konsideruar si një fuqi baruti në rajon ku ka pasur konflikte të rënda ndër shtetërore dhe ndër etnike që kanë karakterizuar këtë pjesë të Europës. Regjimet komuniste nuk i zgjidhën problemet ndër etnike. Përmbysja e këtyre regjimeve tregoi qartë se konfliktet etnike ekzistonin. Shkëmbime tregtare, kulturore, turistike dhe takimet politike të niveleve të ndryshme filluan pas përmbysjes së regjimeve diktatoriale. Në Ballkan duke krijuar një klim të re. Kështu që në vitin 1994 u krijua grupi kontaktit ku merrnin pjesë SBA-ja, Rusia, Franca, Britania e Madhe dhe Gjermania. Synimi i këtij grupi ishte të jepte fund konflikteve të armatosura në këtë pjesë të Europës. NATO u aktivizua në vitin 1995 si garanci për një paqe të qëndrueshme dhe sigurimin e popullsisë civile. Ballkani dhe ardhmja e tij. Faktori ndërkombëtar i konsideron vendet e Ballkanit si pjesë të Europës dhe vlerave të qytetërimit të saj. Bashkimi Evropian nxit antarësimin e tyre në gjirin e vet. Pakti i stabilitetit është një dokument që përcakton strategjinë e përbashkët në rrugën e antarësimit në Bashkimin Evropian për të gjitha vendet e Ballkanit. Ky pakt e kjo strategji nxit bashkëpunimin ballkanik në fushën politike, ekonomike dhe marrëdhëniet ndërshtetërore. Si detyrë, keni ushtrimet 1-2 në faqen 130 dhe 133 tek rubrika Kontrolloj njohuritë. Faleminderit, punë të mbarë.